Kjo protestë shënoi numrin më të ulët të pjesëmarrjes në sytë e numrit 2 të Partisë Socialiste. Përtej kësaj, u panë edhe anë të tjera, sipas Tauland Ballës. Nuk ka asnjë dyshim që personat e dhunshëm me kapuç të zi janë inspiruar, janë urdhëruar, janë pajisur me mjete shpërthyese terrori në zyrat e Partisë Demokratike. Një protestë e tillë ka kujti shërbejnë, nënvizoi kreu i grupit parlamentar socialist, duke u hazuar shprejen e kryeministrit Rama, thonë në konferencën e përbashkët për shtyp me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s. Janë protesta dhe dhuna e të cilave nuk çon ujë tek rruga integruese në Bashkimin Evropian, por çon ujë në interesa të kundërta me ato që na kanë bërë bashkë në familjen euroatlantike. Gjithsesi, thot se nuk kanë hequr dorë nga ftesa për dialog, edhe pse kreu i qeverisë u dorëzua me letrat publike drejtuar Lulzim Bashës e së fundi demokratëve nga rrjetet sociale. Ne e kemi shprehur dhe vijojmë me shprehjen disponibilitetin ton për dialog. Sa për zgjedhjet, askush nuk mund të shtyjë, as presidenti, tha ai. Thyrja e ligjit është vepër e papranueshme dhe thyrja e kushtetutës është vepër shumë e më papranueshme. Kështu që s'kam si e komentoj diçka që nuk shkon në imagjinatën e askujt, ndoshta edhe në imagjinatën e kolegut tim të ri, Kujtim Gjuzit.